Në fimet e ekspertëve tanë. Po në qofë se nga verifikimi ju dalin në regullë, përse drejtoni shqiptarve në afalë se si këshim parë mirë. Absolutisht jo. Ka arsye të besueshme për të parë, zoti Bardhi do t'ju japë shpjegimin, një kompani që krijohet sot dhe nesër merr një tender me qindra milionë euro, pa asnjë ekspertizë, kjo është arsye e mjaftueshme. Ky është e mjaftueshme dhe për hetim ligjor. Patjetër pra. Është pikërisht kjo që do ndodhi. Unë nuk po zgjatem më tej për të shpjeguar me detaje mekanizmin. Nga ana teknike, besoj që zoti Bardhi do të... Si do zgjidhet, pra, zoti Bardhi, merr kompaninë e parë, ofrimi shërbimit check-upit Vilmanu.